Cioè, ma appunto, sicuro che cioè, no, diventò. Ma smago il motivo, vedi le cose. Non c'è un po' di nemmeno a dirmi. Ma se ti fiori via. Io per lì vai a sesto come picca e tu, ma non mi, ma non mi ti volla. Dio diam, per hai tutto culmi. Haide, me sedi sola. Certo. Scova. Certo. Ma sva ver tyre. Haide, me tu te dolace. Io mi lo. Come? Ci sei ore to. Scoma ma ma tyre. Mili come vi tu che è la masha sel. Come vi tu. Vesco ma sa ti ne 2 metri ma sa ti e mer tjetër. Jo nga që dhjet, pak ma dhe. Klub është e vetësoj, këto e gjo. A mërë dhe, Dionje? E bo mire paske, po edhe këgja dhe la vergjike ke. Hanet! Je gjurë në to. Në atë një me jasë të 2 metra. Ti që pashore? E gjurë. E gjurë, dhe shka më ti paske gjurë, paske no. Bob, i mirë po, po edhe këgja dhe la vergjike ke kom. Pa i djevo njenë së një thubar dhe leve gji, po, që që për thëmë djevo njenë? Me qatë qeremidin e thyne, tu e em, hera tu, hera tje, dhe djetë ju gumoj. I li dhe pje që jytë me që do pare. Kej që i kanë vy që të komë. Mire ki bo, valoj se ka punu shumë. Ka punu shumë, që s'ka punu? Ka punu, komë t'i ka posi vitra. Ka punu e ke shpejt. Shkesh, si vitra. Ka punu, ka punu, po si bojë për se ke shkurë. Qete ka dore që t'ashtet? O bo, ha, mire ki valoj se ka punu shumë. Po që s'ka punu, i ka posë komë. Si shishet lomës, si vidra pëneke. Po s'kesh bre asar? S'kesh e la e më shtita. Po s'kesh e la e më shtita. Shishet lomës. Hajt, të këtuj, po bëti, po me shkur t'i bërë që ke shure. Po ne. Po na, që pa thonë nga to, të mështi me kesh s'mënën. O Bob, ti t'u e di që ka punu shumë se se që ishe mbojkur? Kom pja që unë boja? Po dhe? Po mi e ki, po ta shkur mo, e që kom, po kom të vetë pja që u kom ta? Kjo të dikosh. Ta gjerë, që da. Po te që, te di që përre me kesh, ha, veç pak duho, veç pak. Mi të dita. Mi të dita u dhe ne? Dhe është me ardhë më ta pa për ajë, zyrë në re. Ma da fatë në pak punë të shkanë. Këni pak punë të pare po. A komën si veç pak ullë mi, unë e dini herë jo të të kushtë e kusë atë të mi, vetëm të bisnisin në përë, me pyti e... Falë. Hëndu!
Permite che sono chioscio un pulcetto per le malattie. Усаду! Куй мене шоку іміташу! Пасі на помоті мене. Паташка, ме бома. Шибния папю скобук. Са? Пункт нецим. Епа ме фижу усаду, садо. Катер си нешта. Румула кој садо песен, настани. Мене цио кој не му крије! А? Mirtita! Mirtita, u dhemi? Ne jemi punëtor të PTK-s, të postës, për ndryshe. Kemi ordhë për ta lidhur këtë kabël, telefonit. Qeni dhe... Ne kemi ardhë... Kemi ardhë për ta lidhur këtë kabël. Kemi ardhë për ta lidhur këtë kabël. Kemi ardhë për ta lidhur këtë kabël. Se për mëshën? Ik, mërë qëli zonave dhe këtu erdha? Hup! Majmun! Ejt! O lut ki jam, qëre elementi mi e qëre mërë mos mu përzi këtu, po et qëre apëshatje dhe dhe po, vetërën. Uf, qatë e këka që këtë gjëmë parë mirë për babën. Tomësha, kaj Tomësha! Qka u bo? Jo, kur gjo. Qka kur gjo? Qka po këcena ashtu? Jo, vet këceva, se kur gjo s'ka. Aha. A pja marim këtë gjemper, babes? Tomësha, kaj Tomësha! Ku? Ik me jes! Tomësha, kaj Tomësha! Hajde, ecë. Tomësha, kaj Tomësha! Kula pe thua ashtu, bre? Ta më shak, kajt! E hangë shëtu! Hajde, haja, bra! E hangë shak, kajt! No, hajde në guzovsh! Hajde! Ati, shuën! Shuën! Ta më shak, kajt! Ku? Po kjo koka kreti që me më? Këqyri si qenë shori për a njekën! Ki! Ta më shak, kajt! Ta më shak, kajt! E dhe ty, ta më shak! Hajde! Mëse përse në, ta më shak, ty hati sori! Po të emi ti? Drita Halimi. Drita Halimi me cime që, po, na bashkë u qimë, po, qashtë që. Që, bënja mi duhet. Hajde, tungë njere. Tungë njere. E, mërë t'ja, vëshë? Dhe ka qëtë vërë. Fëro? Hajde, e valla, tungë. Tungë e bërë. Qa, okej? Qa. Jure, hajde, e valla. Tungë. Tungë, kallë është mirë. E, fëndje shumë. Hajde. Bravo. Vetë. Qërë? Se, kush pa vje mësus i katumit? O, ma ka bo, zote, të lësë për përshon. Pa mësus i mirë për livdojnë tonë. Mirë dita, pshatar. Mirë dita, zëtë një mësus. Si, në një mirë. Mirë falënës. E, hajli kuftë. Shka të mirën ki këtu, a ju kanë rejnë greva? Ju lutëm. Mos manipuloni me grevat, nuk është të vërtit. Këtë e kam nga qëri i hajdarit, pa pritë mas më kapshoj. Nga kush, pikuna? Qëri i hajdarit. Qani hajdarit, po të me thonë. Spalen! Nuk e thovati! Spalen! Unë e spalen? Ti spalen me volë, ti këllëgëllëgë halëje të volë në shpunë, dhe të kryrë në slasë. Që aty është problemi, Rasim. Se i bëjmë kryrën e në gjerim, Rasim. Pa e kryrën, nuk me me thonat i vjallë. E harrove dhe. Se jetë të volë. Jo, pa jetë të volë. Pa jetë të volë, halon pazorin. Nuk talon, e harrove dhe. Ha, të rejtë, jetë i të qëtu. Pa nuk le. Ju qaj ju qi dhe shuqime duhet, i dhe një. O, pa, që shki adresa në ajtë e da? Dresë, dhe e a një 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 një
E të pash? Mama, hili për qëti. Shqy qo, nuk jam i njofur shumë, por nëse ju intereson adresa dhe ku të më në mëndjen, kur tani? O, falim i ndirët e zotë i trupëtë, kur së të paska? Para se me shku i lutëm edhe njëherë bëni prova, që mos me thoni se... Jo, jo, e vetë se mos me po, skur të prova! Ere kam s'ko, bravo, zoj! Sho, falim i ndirët. Ju përshëndes. Yes, I do. Nede! Yes. Allah, me si te deni mashinë, me si qështu, që në mërote si që sharashe. Haqë. Kjetë va. Po, si që si haqë, e të shu qaj? Jo, ashtu jo, dham. Ja, ashtu dham e kjetë, ne. Je po si që sharashe. Qështu, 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 Ashtu djoldjem, edhe të post boba, përshë saj me që mi, kur duhet me nëndru emrin, e nëndruem se fitujem, kur nuk duhet, a o qashtu? Qafe, qafe bobën, e të post boba, va. Ja, Dauti me 8000 e grun sikter, po, si të shpije. Po, në kumë një, po bilit të kishë pason farëlupin e kun, po i shkua kishë morë një të shqipni, si sërë. Ma zëma kështë me yzër ajo. Ma bre farë. O, si kështë 20 kila i nësën. E, si sërë po, hu baba hu, ja ka pëtipi. E, ne, atë. Kur gju? Pa një gronë e zëvatit me po. Shë të bon, bre. Zëvatin puna ja me jërë.
Qika Arithit, Zodja, me mësusin. Thekja kam kujtis ta t'lja, ose vëlla pashkaj me ushtru. Fu, papa, vomba, vomba. Ja, për që dos pas në një. Ja, pa. E, që këmë mëra, thu? Dë mëshi. Fa? Ma! Pa. Qysh më bo? Dë mëshi. Dë mëshi me... Qikin ati... Ne, tash... Ne, anë e sobë. Nëse bëtë mojë. A, pa. Dhe që... Allah i lehe. Marë bre që kjo... Në tonë asanët jemi ka i di... Ja, krek! Allah i s'ka asanë, lukë të shpi e vdi, hej. Po që kjo s'ka kohë që përshypi ma ndurët. Ndurët për mas? Leca, pa në olis pak. A bon me dë vetë, dishka? Vishë një dë vetë, ndallu. Bon, bro, bon. Mon ma hi po vetni. Marhabole, që t'ja e mija. Marhabole. A pe merë një cigare. A marrë valoj, a marrë. Jo. E pse lesi të durë për mon për mas? A di jena pse? Ja, pa na kalzu ty i bërë bon. Lec, a di pse, na qita, na shkajm kote. Na nuk ko thangë tu në katu që nuk e dim. Krejti. Bunori sa o fel këtë ne, këtë i dim, veç i të dur, për mas nuk e dim. A për më në kalzohu, bre. Pa, kalzohi. Nda që kalzohi? Hajta, bre. A jeni ju që ta që gjithë kun ishte një hund? Pa. A dhe kus duhet? Pa, pëj. Po, ha? Ty i bënd tiki një shtiqë të të honi kut për 700 vjetë. Po, ju një juve. Unë pas që ta pima ka durta. E vallohi, mirë në boni. Edhe në spallon kun pas ti humën. Unë mos mirë në me kësi punë. Ma asot. Pas tia? E vallohi, pishti hund halollo, se që të pisa soj e kom bukën. Ja, pa qim qis. Kjo punë profesionale. Nuk muj, mirë nuk, pashti hund, mërën kohë nevoj edhe... Hajnë, kamera në të punon. Po shkon. Puna marë, flet. Morë faq. A je mira. Mirë. Ja, lajën e, une qërshpeshen, nuk o bash mirë tu. Pse? Në kuna arje t'i punu? Në temën, listë në temën. Në temën? Po, valohi, pse? A e ti ku më meza? Ku më meza? Pa. Kse? Kse? Ha? Që kjo pëmë? Pa? Në mezë kënë. Që kjo guri? Pa? A në të në mezë kënë. U e jam tërhizbin e knej. Ja, guri, po babgjishim ka thonë rrash 5 plom pej guri. Ka thonë? Pa. Jo. Po? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Efektuate, o ti ho pe qikate plom tua. Ti, me plom po ma mot mu të këtë ema? 4 plom ma ke hongër mu ato, qëre? Të që pëtëm? Ha? Që të më kohë shpirti me ty? Kuna? O të një ty, ik pa hambe këtujt. Ta që pëtëm? Qëre me se ngrit zoni që në pëtëm? Tu në duk në ashtu që jo, a... Po të një homarën e ti, ti je njeri i mezave, i plomave... Ti je laskon si je? Kush? Ti! Kuna për pëllu laskot? Ti po thamë, shka për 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 të kërë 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 të Ku pra zotë të të vrohë? Ku? E, vallohi! Nolli, fa të drejshin kini. Ma ka hongër 4 plom. Ta ka hongër. Ushdo që tu. Ushdo. Me ku më hongës, me këto. Ushdo, që tu. Ushdo. Unë në bizit. Ushdo. A, Allah, vishke. Ta kini. Përso e një rrug, përso ven. 4 plom mi ka hongër. 4 plom, ha? Jo, qërë. Qërë guri ko? Qërë guri? Ka dal. Qërë ka dal? So shpi i ka posi kë katon. So shpi. Nishin e 13. Nishin e 20. Nishin e 20. Edhe so shpi e në metu, so familje e në metu. Kë ha më omelone? Kena mirë vishën e kë. Vëllohi ju marrë është, pra vishë juve dyve. Se? Këtë pasonin e këti katone, e kini nuk po një e për 4 plomin në rru.
4 plom. A me do të qështu u kun? Kuj pori e ka nis. Qysh kuj pori e ka nis? Po, vethaj pori. Kuj pori e i mrobme. Pubra lohi ju marrë. Po, po. Po, po, t'hije. Mirë tha. A lohi të marrëft, a dhe mirë të marrëft. Marrëft? Po. Tyja? Tyja lohi. Tyja pe. Tyja pe. Tyja pe. Tyja pe. Pubra ju marrë, zëtit. Po, po, lohi. Psa e grësht që... I psa e grësht. Psa e grësht. Psa e grësht. Ja, po një kazejre dhe, bre, ma së një, bre, ma së një. Qyre, po, në të këna thirë për Gjermoni se du me bon hesop. Du mu do, po, hajle ku. Për ka merë që ndoja li e mona, që bosit ditë ma mirë, valoj goti që e këna kryjna këtë punin, a morë vesh me bosin. Po, po, po. Po t'kallëzojmë që... E unë i provo të shkako... Jo, këtër, du t'me dit mes hisës tonë. Orën e modhe e ka morë bosi. Orën të lisi e ka morë unë. Këtë orën për të kom... Të livodhja? Po, s'tom livodhët t'ka ra ty, barabarjen. Po edhe livodhin që aty në mes për herë bosi, ata qërtën ty pak ka me... Kuloza, kuloza, patë me që gjonë, mërë! Ja. Këti i dhonë, levadë kam qefë mu ma shumë, bilisht kam njërë, këti levadë i mu manë. Po jo, valoj se ti lëpë nuk manë, ti tash kur dohëm ti nështë edhe nuk erë në këtu, shkën në Gjermoni. Jo, s'pi bojmë në këtu, mërë! Pa e ti shakë më hjekune, apo më shakë, kjore! Kretë në ka shtryllë Gjermoni, që ma t'jolim, ashtë e kure. O dhe Pa? Unë, krahtë të tërë, të bocit, tenë! E thmejim e këmë të mitë! I këna këshyrë! I ki këshyrë? Po, vëllë, sa këna mujtë? Jo, lemë. A të kam këshyrë, hitme? Jo, vëllë. Masërajo, qërejo! Panam! Qani, bëj qani! Kam shëngjinja me shkollë në shpinë. Me shkollë? Me shkollë në shpinë! Qërejo që shëka të qërejo? A, shëka pas Dro patikën. Ne do të patikën. Ja, këtu. Hajde të kalza. Tak, tak, tak. Ama patikën. Bëmo. Ta kam unë shkruaj kryqë dojm dojm. O, se kujtesh që kam mos e mos. Hani, hani pa orë më nani. Morë, thënë që vllazni na të bën. Çun. Çatra. Hajde, para çatra. Hajde. Bishka mu. Hajde. Çu. Pa shkoll për ti shku. Shkoll drumin ti që na cit. Krej. Ti drumin, a? Ti që na cit. Po jemi çat drumin ti që shkoll. Hajde. Jerim suvës, vës, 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 vës